O duat yem, o zot idashur, <Sing> si mère. ondu duat yem, kriesele. O yem, o si <Sing> deltina. e po qari, kri për të ri, kri e se Shumë të dashur miqë, ju përshëndes të gjithve, mirë se keni ardhur në këtë transmitim, për lutjen e kurorëzës në ndërë të mëshirës hynore, jam lidhur drejt për së drejti edhe me YouTube, prandaj ju pres edhe në YouTube. Ata që nuk kanë mundësi të tjera të lidhen edhe në YouTube në këtë moment. Do të ishte bukur sepse ja kemi dalë të kemi aqë të registruar në YouTube sa për të hy për herë të parë, pra ndaj kam fatur mundësin të hy për herë të parë live e, nga, nga celulari në përmjet YouTube-it. Jeni të mirë pritur, mund të ftoni ato miqë që nuk kanë Facebook, por kanë vetëm YouTube, se mund të më ndjekin në këto momente edhe në YouTube. Të gjithë që jeni lidhur drejt për së drejti në TikTok, në profilin e familjes dhe në profilin tim personal të Facebookut, ju uroj mirë se ardhin për lutjen e kurorzës në nder të mëshirës hyjnore. Dëshiroj të këndoj një refren përpara se të fillojmë, që ti përgatisim zemrat tona për lutje. përsëriteni edhe ju me mua këtë refren. Un dua të jem o Zot i dashur si deltina e pocharit me rejetën time Eri për të ri e, unë dua të jem, krije se unë dua të jem, o zot i dashur, si deltina e poqarit, Me rejetën time, e ri për të rije, unë dua të jem, krije se re. Dëshiraj t'jo raj pace në këto momente, vlejzëre motra, e t'ashioni këtë lutje po fillojmë në emër të Atit, të të Birit, të të Shpirtit Shenjtë. Amen. Ati yn, që je në qjel, u shenjë të rovë të emër jëtë, artë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qjel, ashtu në tokë, bukën tonë të përdiqme, na jepë sotë, na i falë fajet tona, si i falim ne fajtore tanë, e mos në lërë të bjem në të por në liron nga i keqi. Amen. Të falemi, Mari, hire plothe, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha grat, dhe i bekuar fryti i barko të ndjezusi. Shëntja Mari, nëna e hyt, luto për ne më katarët, tashën e fil të vdekjes gjithë pushtetëshëm, kryuesin e qelit e të tokës, e në Jezu Krishtin, birin e ti, një të vetëmin, Zotin ton, i cili u zonë për vjërtit të shpirtit shajt, u lindë prej i vjërgjërës mari, pësoj mundimet në në pilat, u vunë e kryç, vdi që u varos, zbriti në ferë, të të trejyt, atit e gjithë poshtetëshëm, Andej do të vi për të gjykuar të gjallët e të vdekurit, besoj në shpirtin shajt, kishën e shëve, në gjalljen e korpit dhe jetën e pasosur. Amen. Presoj që të gjithë keni mundësin të merë një oratet në dorë e të lutën i bashkë me mua. Falindroj Zotin për këtë pjesmarje ka që aktive qofë në TikTok edhe në rjetët tjera, sociale, i lutëm shpërndaj sa më shumë edhe nga YouTube i keni mundësi të shpërndani në përmjet YouTube-it për ata që nuk kanë mundësi të më ndjekin me mënyrat e tjera. atë jam shueshëm, po ta kushtoj trupin, gjakun, shpirtin dhe hynin e birit të ndë të dashur dhe Zotit ton, Jezo Krishtit, për shpërblim të mëkateve tona dhe të botës mbarë, për hirë të mundimeve të ti plot dhimbje, ki më shirë për ne dhe për botën mbarë, për hirë të mundimeve të ti plot dhimbje, ki më shirë për ne dhe për botën mbarë, për hirë të mundimeve të ti plot dhimbje, ki më për ne dhe për botën mbarë, për hirë të mundimeve të ti plot dhimbje, ki më për ne dhe për botën mbarë, për hirë të mundimeve të ti plot dhimbje, ki më për ne dhe për botën mbarë, Për hir të mundimeve të ti, plot dhimbje, qi mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti, plot dhimbje, qi mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti, plot dhimbje, qi mëshirë për për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti, plot dhimbje, ki më shirë për ne dhe për botën mbarë. Për hirë të mundimeve të ti plot dhimbje, ki më shirë për ne dhe për botën mbarë. A ti jam po ta kushtë trupin, gjakun, shpirtin dhe hynin e birit të ndë fort të dashur dhe Zotit ton, Jezu Krishtit për shpërblim të mëkateve tona dhe të botës mbarë, për hirë të mundimeve të ti plot dhimbje, ki më shirë për ne dhe për botën mbarë. Për hirë të mundimeve të ti plot dhimbje, ki më për ne dhe për botën mbarë. Për hirë të mundimeve të ti plot dhimbje, ki më për ne dhe për botën mbarë. Për hirë të mundimeve të ti plot dhimbje, ki më shirë për ne dhe për botën mbarë, për hirë të mundimeve të ti plot dhimbje, ki më për ne dhe për botën mbarë, për hirë të mundimeve të ti plot dhimbje, ki më për ne dhe për botën mbarë, për hirë të mundimeve të ti plot dhimbje, ki më për ne dhe për botën mbarë, për hirë të mundimeve të ti plot dhimbje. Ime të hirë për ne dhe për botën barë. Për hirë të mundimeve të ti plot dhimbje. Ime të hirë për ne dhe për botën barë. Për hirë të mundimeve të ti plot dhimbje. Ime të për ne dhe për Ati jam shushën, po ta kushtet trupin, gjakun, shpirti dhe hinin e biritan fërte dashur dhe zotit ton jezo kërështit. Për shpërblim të mëkateve tona dhe të botës mbarë. Për hirë të mënimeve të ti plët dhejmje. Ki më shirë për ne dhe për botën mbarë. Për hirë të mënimeve të ti plët dhejmje. Ki më, ti, ki, më ti, ki më shirë për ne dhe për botën mbarë. Për hirë të monimeve të ti plotë zemje. Ki më për ne dhe për botën mbarë. Për hirë të monimeve të ti plotë zemje. Ki më për ne dhe për botën mbarë. Për hirë të monimeve të ti plotë zemje ki më shirë për ne dhe për botën në barë. Për hirë të monime të ti plot dhe Ki më shirë për ne dhe për botën në barë. Për hirë të monime të ti plot dhe Ki më për ne dhe për botën në Për të monime të ti plot dhe ki më shirë për ne dhe për botën mbarë. Për hirë të monimeve të ti plëtë dhejmje. Ki më shirë për ne dhe për botën mbarë. Për hirë të monimeve të ti plëtë dhejmje. Ki më shirë për ne dhe për botën mbarë. Jemi edhe dy ose më shumë edhe dy vetë, por ku shose në TikTok ka një pjesëmarrje kaq aktive, kaq të gjallë, me të vërtetë për këtë pjesëmarrje falenderoj të gjithë juve që shpërndani, falenderoj edhe besimtarët e feve të tjera që simpatizojnë për lutjen që përfshihen në lutjet e mia. Prandaj me të vërtetë ju uroj nga zemra çdo bekim të gjithëve e jeni gjithmonë të mirë së ardhur në këto takime lutjeje me të vërtet në përmjet shpërndarive të uaja, në përmjet pjesmarjes të aktive, lutjet shkojnë, drita e zotit shkon të këshom shpirtra. Letë vazhdojmë kështu vlajzër e motra me këtë besim, me këtë entuziasm. Ati jam shueshë, po të akushtoj trupin, gjakun, shpirtin dhe hyjnin e birit të ndë fort të dashur dhe zotit ton, Jezu Krishtit. Për shpërblim të mkatëve të në dhe të botës më barë. Për hirë të mundimeve të ti plot dhimbje. Ti me shirë për ne dhe për botën në barë. Për hirë të mundimeve të ti plot dhimbje. Ti me shirë për ne dhe për botën në barë. Për hirë të mundimeve të ti plot dhimbje. Ti me shirë për ne dhe për botën në barë për hirë të mundimeve të ti plot dhimbje. Ti me për ne dhe për botën, borë. Për hirë të mundimeve të ti plot dhimbje. Ti me për ne dhe për botën, borë. Për hirë të mundimeve të ti plot dhimbje. Ti me për ne dhe për botën, borë. Për hir të mundimeve të ti, plot dhimbje. Kimë mëshir për ne dhe për botën e Për hir të mundimeve të ti, plot dhimbje. Kimë mëshir për ne dhe për botën e Për hir të mundimeve të ti, plot dhimbje. Kimë mëshir për ne dhe për botën e për hirë të mundimeve të ti plot dhimbje. I me shirë për ne dhe për botën, borë. Okay. Ati jam shushë. Ati jam shushë, të të bështë i trupin, gjakon, shpirtin dhe hinin e biritan fërte dashur dhe zotit tonje zokërishtit. Ati jam për shpërblim të mëkateve tona dhe të botës mbarë. Për hirë të mënimeve të ti plotë dhejmje. Ki më shirë për ne dhe për botën mbarë. Për hirë të mënimeve të ti plotë dhejmje. Ki më shirë për ne dhe për botën mbarë. Për hirë të monimeve të ti plotë dhejmje. Ki më shirë për ne dhe për botën mbarë. Për hirë të monimeve të ti plotë dhejmje. Ki më për ne dhe për botën mbarë. Për hirë të monimeve të ti plotë dhejmje. Ki më për ne dhe për botën mbarë. Për hirë të monimeve të ti plotë dhejmje ki më për ne për botën mbarë. Për hirë të nënimeve të ti plotë dhe i mje. Ki më shirë për ne dhe për botën mbarë. Për hirë të nënimeve të ti plotë dhe i mje. Ki më për ne për botën mbarë. Për hirë të nënimeve të ti plotë dhe i mje. Ki më për ne për botën mbarë. Për hirë të monimeve të ti plotë dhe i mirë. Ki më shirë për ne dhe për botën mbarë. O hy i shenjtë, i shenjtë dhe i gjithë poshtetëshëm, i shenjtë dhe i pavdekëshëm. Ki, ki më shirë për ne dhe për botën mbarë. O hy i shenjtë, i shenjtë dhe i gjithë poshtetëshëm, i shenjtë dhe i pavdekëshëm. ti me shirë për ne dhe për botën borë. O hy i shenjt, i shenjt dhe i gjithë po i shenjt dhe i pavdekëshëm. Ti me shirë për ne dhe për botën borë. O oh, gjake uj, që shpërtheve për i zemrë si Jezu Krishtit, si burimi më shirës për ne. On besoj në ti. O gjak e ujë që shpërtheve për i si Jezu Krishtit, si burimi më shirës për ne. On besoj në ti. O gjak e ujë që shpërtheve për i si Jezu Krishtit, si burimi më shirës për ne. On besoj në ti. O Jezus. On besoj në ti. Zotë është i vimshëm dhe i më shirëshëm i nga dalshëm në zemërim dhe plot butësi. Për këtë do të thrasë për gjithë morën me shriren, hinore. Të lutemi. O oh, hy, oh. jote s'ka mbarim, edhe më jote është e pashtë e Si dhe shikimin tënë të më shirë ne, shtoje në ne vepre në më shirës, që mos të dëshpërohemi asë në të ndimet më të mëdha, por gjithmon e me shprejs të madhe të mbështetemi në vullnetin, dashurin dhe më shiren të ndë të shenjt, në përzotin ton, Jezo Krishtin, mbretin e më shires, që me ty dhe shpirtin shenjt e tregon më shiren në shekoj të shekojve. Amen. Amen po lusim një ati unë të falemi i mari dhe lavdi atit në ndërë të trinisë së shenjt, si pas njetit të shenjtit atë papë dhe për nevojat e kishës. Ati yn që në qil, e në qilë, u shenjtë të roftë e mërytë, artë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qilë, ashtu në tokë. Bukën të në të përdiqme në jepë sëtë, në i falë fajë të më kate si falim ne e fajtore e mos në lërë të bëjëm në të ndim, por në lirë nga i keqi, amen. Të falim i mari, hire plotë e zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barkot të ndjezësi. Shëti jam arri në në hiut, lutu për ne me këtare, të shën të vdek jeson, amen. Lëvdiati të birit të shpirtit shëjt. Ti ka që në fillim ashtu të shë për gjithmon e jetës, amen. Zemra e krishtit zotit ton. Banë që ti duan gjithmonë. Zemra zojes në nëson. Qofti shërbimi jonë. Në në Jeruzalemi të ri. Lëto për ne. Zoja e këshilit të mirë. Lëto për ne. Shën Jozefi. Lëto për ne. Shën të rritë dhe pali apostoj. Lëto një për ne. Shën të rritë Apo po se të shajt në kishën të anë? O, përsh në ty. Në bekoft hy i gjithë pushtekshëm, në ruajt për i gjdo të keqeje, e në përcjelt në jetën e pasosër. Amen. Leta bekojmë Zotin. Falenderojmë hionë. Shumë të dashur vëlezër e motra, kemi lutër së bashko kërorëzën në ndërë të mëshirës hinore, uroj që të në ndimoj të gjithë dhe sigurisht. Kjo lutje okay, është e pushteqme, uroj me të vërtet që si këqiri ndezër i vogël edhe zemrat tona të jenë të ndezër gjithmonë, me dashurin e krishtit, me dashurin e zojës e bekuarë. Në dërkaqën po ju përshëndes e, juve që në profilet e Facebookot, do të qëndroj në linjë në TikTok edhe në YouTube, sepse do të bëjmë pak prova si funksiona në YouTube, kështë si fëtoni edhe personat e tjerë të më ndjekin në YouTube. Joroj që të mirë në Zotin Jezus. Kërështim dhe koftë. Faliminderit, motër franga që u lutë e menej. Krishtin dhe kofte, së të të që. Mrekulit, dashur miq, unë që lidhur në Youtube edhe në TikTok, sepse kam dëshirë të bisedoj me ju, më gjatë, është një bekim, letë të shohim tani, shumë bukur, le të shohim edhe takë shumë. Shum. Ja. Kemi ca aspekte teknike që në duhet të kemi dorim. Shumë bukur. Dëshiroj t'ju falenderoj për këtë pjesëmarrje aktive. Me të vërtetë ju jam mirënjohës të gjithëve. ë sigurisht se cili me format është pjesë e gëzimit, bëhet pjesë e bashkëpunimit. Shpresoj që Kristiani është në linjë, Kristian Marku të kanë bërë moderator dhe mund të me qenë se po shose nuk ka ndoshta moderator të tjerë për kontrolin e disa mesazheve në mënyrë që të gjithë të jenë të lirë të shprehen, por edhe brenda respektit mundësisht se lejon respekti dhe dashuria vlazërore. Dikush shkruan më fut moderator mu, po me knaqësi, por duhet të njihemi, duhet të flasim e, në privatisht, të njihemi më nga afer, edhe sigurisht mund të jo bëjmë moderator. Ndërka që juroj mirë së të gjithë edhe atyre që po më ndjekin nga YouTube, sepse është dita e parë që po e provoj. Është një mrekulli. Erion, po Erioni kërkon që të jem moderator vetëm kur të njihemi personalisht, e. Eh? Është një mrekulli, po shojmë se në TikTok ka një ndjekje të jashtëzakonshme dhe unë falenderoj Zotin. Dua t'ju siguroj lutjen time personale të gjithë, dhe, dhe për krahjen time shpirtërore, edhe pse në distancë, por sigurisht bekimet e Zotit bien mbi ata që ne i dërgojmë këto bekime. Ju përshëndes personalisht të gjithë atyre që po më ndjekin për herë të parë në rrjetet sociale dhe ju uroj mirëseardhjen me gjithë zemër në rrethin e lutjeve të mia në rrethin e miqësisë sime. Ëh Charlie shkruan a mundem me ditë ku jeton? Unë jetoj në Shkodër, në shqipëri, po. Kërkoj falje se si ndoshta të gjitha mesajet nuk ja dalë t'i lezoj mirë, t'afroj më shumë. Kemi arritur në 227 ndjekësat tani që janë live, por le të shohim nëse arrim në 300 dhe, dhe më shumë, sa bukur. let us show him every persona here bring me back the kushkru and you because Zoltiv laser let us show him back the kushkru të në të Kosova shkruan për shëndetje për herë të parë, po për, për cilët i cilit besimi përkisni. Unë jam katolik. E ju ftoj që të bëni pyetje dhe komente që kanë e që me respekt, ju lutem edhe që kanë të bëjnë me argumente sociale ose fetare për të cilat mund të përgjigjemi. at here na to hat this such a the Shumë mirë, tani jemi 250 në TikTok, por shpresojmë të kalojmë 300 dhe më shumë kështu me sahemi edhe me momentet e lutjeve. Diko Dikushkërën, a beson që existon edhe feja islame? Pësë është e nevojshme me besu, existon si fej. E dim, ka shumë fej në botë. E njerëzimi është i lirë të zhëvë fejnë ku një gjatë më mirë fejnë që i duket më e vërteta më që i e plëtsin e zemrës. Feja është një instrument nëse mund të themi kështu, për të në lidhur me Zotin. Nëse një fej në lidh me Zotin dhe në lidh më shumë me të afërmit, në bënd që ti duam njerëzit e të nxashmit tanë më shumë, ajo sigurisht ajo fej ka, ka baza të vërteta. është me baza mund themi. Diko shkruan kushë kujdes për botën kur vdiq Jezusi, është një pyetje që e kam dhe unë. Është shumë e bukur. Se ne e mendojmë ëh se kur ka vdekur Jezusi gjithçka ka përfunduar për Jezusin. Por si e konceptojmë ne vdekjen? Për ty që e bane këtë pyetje, çfarë është vdekja për ty? ndërsa për besimin ton të krishter, vdekja është një kalim nga kjo jetë në jetën tjetër. Ashtu ishte edhe për Jezusin, a i vdicë, realisht, provoj vdekjen si të gjithë ne, por kaloj nga kjo jetë në përjetësi, në duar të atit, dhe vazhdojt e ishte përsëri. Jezusi Zot vdicë, kaloj nga kjo jetë në jetën tjetër, vdekja është një kalim. Vdekja nuk është përfundimi i gjithë çka je. Diku shkruan si mund të vdesë Zoti, a mund të ma argumentosh? Për Zotin e argumenton Bibla, e argumenton çdo libër i shenjtë se për Zotin është gjithë çka e mundur, e nëse është Zota i ka pushtet edhe të vdese të rinjallet për sëri. Ashtë e mundur për Zotin. Diku shkruan vla Nikolin, Jezus i është profet. është profet, por është edhe zot. Jezus i është zot dhe shëronë. Jezus i është zot dhe shëronë.

shpëton, Jezus një është zot dhe shpëton, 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 Jezus një është zot dhe shpëton. Mërkulli. Mirë, vlezër e motra, sho se ndë një përdor edhe një fjallor jotë mirë, por gjithë i cilit jekë qëfar ka. <laughs> edhe ata që fyën, japin, atë qëfar kanë. Dikush ka fyër, je fyën. Kush ka gëzim, dhërën gëzim. Kush ka pache, dhërën pache. Kush ka dashuri, dhërën dashuri zgjith se cili prej nesh dhëron atë që ka mundësi të dhëroj. Ju që dhëroni i fyërje, ku shë sa jeni fyër gjatë jetës suaj, ku shë sa jeni të lënduar, ku shë sa nevoj keni për shërimin e krishtit. Askën nuk para gjykoj. Krishti në ka mësuar të mos gjykoj maskënd. Me dëvërtet. edhe unë jam i bindur se feja e vërtet është feja katolike, se krishti është gjithë qka për jetën time, por nuk gjykoj fe tjera nuk i fyjej. Të gjithë janë të lirë të besoj në aty ku nëndihen më mirë. Unë besoj në atin, në birin e në, në shpirtin shajt, në trinin e shajt. Eshtë një mrekulli për mua, jam i lumë tërë por absolutisht nuk pretendoj që tua imponoj të tjerëve. Kam vlerësim për të gjitha fejt tjera, sepse jeni njërës të rritur të gjithë, dhe të gjithë kemi ndërgjegje. Ndërgjegje në ndimon të kemi dritë. Ndërgjegje është një dritë. Në shpirtin e njërë Ndërgjegja është një drit. Që të bën të kuptosh, a je duke ndjekur rrugën e drejt apo të gabuar. Nëse je në rrugën e gabuar, ndërgjegja të ngacmon, të nzit, të të kujdes, nuk është mirë aty. Ja, përse, ne duhet të mësojmë, të vlerësojmë të tjerët, të kemi dashuri për të tjerët, të lejojmë që ta kuptojnë në ndërgjegjen e tyre kush është e vërteta. Pa tjetër, ne kemi dëtërim të flasim për të vërtetën, të dëshmojmë të vërtetën ashtu si kurse ne e njohim. Por, të lejojmë që dhe të tjerë, sepse gjithë kush ka këndë vështrimin e vetë, gjithë kush ka eksperiencen e vetë. Unë nuk mund të pretendoj që të gjithë të jenë katolik, sepse unë kam eksperiencë si katolik. Unë e kam provuar që të jesh katolik është diçka e mrekullueshme. Është diçka plot jetë. Ke plotsin. Por nuk mund të gjykoj të tjerët, sepse nuk e di se çfarë përjetojnë të tjerët. Unë di të flas për atë që përjetoj vetë. e gjithë i cili prej nesh me një klim vlazëror, nëse ditë të dëshmoj atë të vërtet që përjeton, i ndajmë bashk pasurit që kemi. Êshtë bukur të kemi vëlezër e motra nga fetë ndryshme, mund të jenë pasurim. Unë jam një pasurim për miqë e mi musliman, ata janë pasurim për mua, është bukur të njohim më arkitekturën e gjamive, edhe pse jemi katolik, të njohim si ndërtojt një gjami, përse ndërtojt ashtu. Nëse e kemi së theluar fejnë tonë dhe duham të kemi dashuri për muslimanët, është gjë bukur të dim se qëfar përmbajtje ka edhe kurani. Atëherë, është bukur që edhe muslimanët të mos mbyllen në vetvete, por të studiojnë Biblën, të njohin më mirë Biblën, që të dinë se si të ballafaqohen me katolikët. Sepse nëse nuk e njohim mirë njëri tjetrin, nuk dimë se si të ballafaqohemi me njëri tjetrin. Dhe është rreziku të biejmë në paragjykime. Kurajo, pra, është diçka e bukur onë ju inkurajoj mes shqiptarve ka edhe një klim dialogo, një klim ndërfetare shumë të bukur. që është një shembul për gjithë botën. Atëherë është mirë që me dëvërtetë, si kërse se në dikush në një komen, duhet të njohim vetë vetën për para. Pa tjetër të njohim vetë vetën, të njohim fenë se cilës i përkasim, e pastaj taj të njohim edhe të tjerët, për dashori të njohim edhe të tjerët. Shpresoj të jem një shenjë drite, një dritë sa dojë vogël për ju vlejzër e motra pak të pakten si këqiri. Një, një dritë e vogël për të gjitha ta që janë të etër për dritë, për të gjithë ata që e kërkojnë dritën. Ja përse është do mos do shme vlejzëre motra që ne të kërkojmë pacin e zemrës, të kërkojmë shërimin e zemrës tonë personale, sepse kur shiojmë shërimin, jemi njerës të aftë për të shpërndar shërim. Nëse nuk jemi të shëruar ne, ne shpërndajmë vetëm së mundi e shpirë të rore. Atëherë ti lutëm Zotit që të marim shërim sot. Unë dua të këndoj një këngë shërimi për të gjithë ju e pranojeni këtë si një lutje shërimi për të gjithë ju. Jezusin nga Galilea që kalon e mes nesh, nga Galilea që kalon e mes nga Galilea që kalon e Jezusin nga Galilea që kalon mes nesh, të lutem të më prekësh, të lutem të më prekësh, të lutem të më prekësh dhe i shëruar unë do jem, të lutem të më prekësh, të lutem, të më prekësh, të lutem të më prekësh, dhe i shëruar unë do jem. Jezusin nga Galilea që kalon mes nesh, Jezusin nga Galilea që kalon mes Jezusin nga Galilea që kalon e mesnesh. Jezusin nga Galilea që kalon e mesnesh. Të lutem të më shikosh, të lutem të më shikosh, të lutem të më shikosh dhe i shëruar unë dojem të lutem të më shikosh, të lutem të më shikosh, të lutem të më shikosh dhe i shëruar unë do jemë. Mërkulli. Mirë vlezër e motra, unë kam një lajmë të mirë për të gjithë ju, por duhet të dëgjoni me vëmendje dhe i lutem zotit që si qeni 150 vetë në linjë, të jeni 300 tani dhe 1000. Shpërndajeni sepse kam dëshirë t'ju jap një lajm të mrekullueshëm. Një lajm të madh. Ç'ës lajm gëzimi. Një lajm dashurie, një fjalë jete për të gjithë ju e për të gjithë ata që do të më kontaktojnë. Kam një lajm të mirë për të gjithë ju. Dhe ky lajm i mirë vëllezër e motra është se Zoti na do pafundësisht. Zoti të do ty që je duke dëgjuar. Zoti të do shumë. Zoti të shëron. Savokor. Ky është lajmi i mirë. Që shpresoj të arrij çdo zemër sonte. po shoh se ka një pjesëmarrje dhe pjesëmarrja juaj kaq aktive tregon se me të vërtetë ky njerëzim ka nevojë për lutje